Një vit pas nisjes së punimeve për ndërtimin e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, investim me vlerë 104 milionë euro që do të kryhet nga tre kompani, dalin në pa fakte se si qeveria shqiptare ndryshoi hartën e zonës së mbrojtur Vlorë-Nard për t'i hapur rrugë këtij projekti. Një investigim i gazetares Lindita Çela, publikuar në projekt ndërkombëtar për korrupsionin dhe krimin organizuar, hedh dritë mbi dëmet mjedisore që pritet shkaktoi ndërtimi i kësaj vepre në një zonë të mbrojtur. Aeroporti do të ndërtohet disa kilometra tutje lagunës Vjosnarta, pjesë një delte bregdetare që është goja e një prej lumejve më të ekër të Evropës. Ligatinat janë shtëpia 200 lloje shpendësh, përfshirë dhe flamengot dhe specin e rrezikuar të pelikanit kaçurel, dhe janë kyçe e korritorit migrues për shumë nga shpendët që kanë rrugëtimin e tyre vjetor nga Evropa Qendrore në Afrikën e Veriut. Sipas artikullit, Komisioni Evropian në Tiranë u shpreh se aprovimi i ndërtimit të aeroportit të Vlorës bie ndesh me ligjet ndërkombëtare dhe konventën ndërkombëtare. Harta tregojnë se autoritetet kanë ridezenjuar kufijnë për të përjashtuar zonat e mbrojtura dhe për të përjashtuar pjesë të caktuara në ligatin. Bashkë me këtë përjashtim, kanë shkuar më shumë se sa çereku, apo 26.7% e ekosistemit bregdetar të Shqipërisë. E gjithë kjo jo shumë larg çastit kur kryeministri Rama po negocionte me presidentin turk Erdogan. Ndryshimi i kufive është miratuar nga Këshilli Kombëtar i Territorit, të cilin e drejton po Rama 2 muaj pasi fituesi tendrit e aeroportit të Vlorës u shpall. Po sikur të mos mjaftojnë vetëm dëmet mjedisore, aeroporti do të jetë me kosto të mëdha për ekonominë e vendit. Nëse çdo vit konsorciumi që do të menaxhojë aeroportin e Vlorës nuk do të arrijë fitimet e parashikuara në kontratë, diferencën e humbjes do ta paguajë qeveria shqiptare. Gjithashtu hije dyshimi janë ngritur edhe për ndryshimin e kontratës për ndërtimin e aeroportit. Qeveria shqiptare dyshohet se favorizoi tre kompani që fituan tenderin, mes të cilave është dhe një kompani e një shtetasi turk, e afër me presidentin Recep Erdogan.